Qështë e kujtoni Ibrahim Rugovën? Faj, Ibrahim Rugova, për me ndaj kyshekull, në kombi shqiptar njeri matë ma nuk ka dhënë, po, jo vetëm Kosovë, kretë kombi shqiptar. Një njeri, një intelektual, i mirë fillt, një njeri qëtë, një njeri arsyshen, një njeri devotshen, një njeri që ka hek familia tine nga regjimi, kur babe dhe gjyshin ja kanë ekzekutuar. Prandaj unë e kom njoftë dhe kom pas fatin me pasmik, zoti Rugovën, ty faleminderu e Isu Bugjovit. Prandaj s'ka fjalë që mund mos me përshkrua që ashtin e Ibrahim Rugovës, a e është njeri madhë. Ibrahim Rugovën e kujtojmë si një president historik, që rralë shtet ka pas fatin me pas që ka pas Kosova, edhe ka shku ashtu si burë shteti që shduhet. Pa shka kalon mra pa ajë më zë makesh. Ishala përmirsohemi këtu e kënej se nuk është njërë. A ka ndo një politikan që i afrohet pak a shumë Ibrahim Rugovën? Absolut jo, edhe është i pa përmirsu shumë, edhe Ibrahim Rugova është i pa përserit shumë në historinë e shqiptarve. Shpesh kam shku të vorë i ti në përkujtim, po ta shkojnë e fundit kur pesho kush po shkon, nuk do të shkoj ma. Do të akujtoj prej shpijës edhe prej vendit ku jam. Ova nuk kam fjallë me përshkru, veç pozitive. Me shumë intelektual, vizionari, i qetë, i butë, azit e tërë. Prej sa që flitet gjua Shqipe, para 2500 vitesh, një kemi njërin më të madhin të kombit Shqiptar. Edhe une atë e quj profeti i të gjithë Shqiptarve. Oshtë njëri maj madhe, oshtë presidenti historik, një arkitekti i pavarësisë Kosovës. Edhe e dinë edhe armisht matë mëdhejtina fatë keqësia me madhe që i ka dhe Shqiptarë. Mos t'ja u përmeni janë nëse vjenë keqë, dhe që e dinë që ka qenë shumë i zoti, ka qenë njeri me plët kuptimin e fjales Shqiptarë. Si e kujtoj Ibrahim Rugovën, nuk linda si njeri ma, vizionar, mirë ne që e kemi humbat njeri. Ibrahim e në kuptojnë për të mira, për gjithat mirat. E ka në kontribut shumë të mirë, pash gjitha ka shqe njeri pashësor, edhe ka gjitha njeri ka kontributa se ajë, për Kosovën ka kontributa të maja. E cili prej politikanve po i afrohet pak Ibrahim Rugovës? Pala, nuk përdi që ka me të panë. Ajë si personalit po më ndojë që nuk... Për moment nuk muna me veçunje një që i ka t'i paret e Ibrahimet. Për moment janë. Njëri maj mirë që ka egzistua. A i ofrohet ndo një politikan Ibrahim Rugovës? Veç Albin Kurti. Askus tjetër. E kujtojmë me një nostalgji shumë të fort. Ka qenë presidenti i parë, i vetmi dhe i vetmi dhe në vetë për Kosovën. A i ofrohet ndo një politikan tash Ibrahim Rugovës? Për fatë mirë, Albini pak me idete ti në trem, kom edhe për Albin Kurtin një simpatit veçant, po për tjerë, për fatke që jo.